Cyprien. Rauf. Partia. Qarku i Dibrës ishte ndalesa e radhës në turin elektoral të socialistëve për prezantimin e kandidatëve, pjesë e ekipit të rilindjes që Edi Rama e shef fitues në 23 qershor. Se me shkëlqimin në kryet skuadrës rilindjes, ne do të ndërtojmë programin e dur për zhvillimin e Dibrës. Ne do t'i japim qytetin Peshkopis, gjithë fshatrave për rreth, perspektivën e munguar dhe të mbyllur në gjithë të vite. Rama u tha Dibranve se në 23 qershor do hapet një faqe e re për Shqipërinë, ku politika do t'i shohë qytetarët jo si zgjedhës, por si njerëz. Historia e një Shqipërie të përçarë, historia e një dasie pa mbarim, historia e urrejtjes me steti ka sjell rënimin që ne do të ndarim në 23 qershor. Për ta hapur rrugën e një historie të re. Kryetari i Partisë Socialiste tha se do të bëhen realitet të gjitha premtimet, duke filluar nga rruga e Arbrit, ndërsa shtoi se legjenda e ujit do të mbyllet në 4 vitet e para të qeverisës së socialistëve. Kryetari i Partisë Socialiste i është dhuruar dhe një çiftelinë në të cilën ishte gdhendur emri i tij dhe i Partisë Socialiste.